Look, I certainly tried to help and intervene. I went to the north Kosovo, shumë zyrtar evropian u shtën të mos shkonin në rajon se ishte shumë e rrezikshme. Gjithsesi, unë shkova pa siguri. Nuk ishte as pak e rrezikshme. Njerëzit ishin të uritur për të përpjekur të flisnin me dikë që t'u dëgjohej zëri. Ndaj mendoj se duhet të japim kredit kryeministrit Edi Rama dhe Viktor Orbanit. Shumë persona ishin të përfshirë dhe unë kam mutuar në rajon dhe isha i vetmi në Kosovën e Veriut që përpiqej të ishte atje fizikisht për të zgjidhur problemin. Ambasador Grenell, t'jemi qartë. Kreditet për lirimin e tre policëve, i ka kryeministri Rama, i ka Viktor Orban, apo i keni ju? Look, I think that a lot of people mendoj se shumë njerëz kanë pasur ndikim. Duhet të pyesësh udhëheqësit aktual të Serbisë që të vërtetojmë se cilët ishin më ndikuesit e zërin e kujt të gjuan. Unë kam prirjen të besoj se kishte një shumëllëshmëri njerëzish që ishin të gatshëm ta bënin këtë. Unë kam qenë i qartë me ju, siç e dini, se besoj se udhëheqësia amerikane është e rëndësishme. Nuk besoj se këtë mund t'ja kalojmë evropianëve dhe të presim për evropianëve që thjesht të dalin me një zgjidhje. Ne dim se çfarë kanë bërë gjatë 3 viteve të fundit. Është besimi im se nuk do ta kishim këtë situatë nëse Donald Trump do të ishte në detyrë. Dhe arsyeja për këtë është se nëse Donald Trump do të ishte president, do të kishim udhëheqësinë amerikane që të vazhdonte ta shtynte Kosovën dhe Serbinë drejt normalizimit ekonomik. Ne kishim 4 marrëveshje të suksesshme në administratën e Trumpit dhe do të kishim vijuar me këto. Por përkundrazi, politika tani është që të jenë evropianët në udhëheqje të kësaj dhe unë nuk mendoj se është një politikë e mirë. Zoti Grenell.